çfarë ka, apo vini drej apo jo? Sulçja është. Sulçja se kur është këtu, shkon e bën hapin atje dhe shkon në mes të studios. Ndërkohë i gjej thotë kur është në emisionin e vet. I keni marr timonin. Tani aty po ne e kemi vendosur si është kjo. Është festojmë së bashku, nuk është. Kështu e hëngra dhe unë njëherë se duke e parë sulçen në emisionin e vet. Unë mendoj, Sonila, duke e parë sulçen në emisionin e vet aq dinamik, aq të befasues dhe spontan. E ftova një natë në emisionin tim me idenë që t'i shtoja vlerë emisionit. Ata që kishte ikur zëri. Po i kishte ikur zëri dhe nuk tha dot asnjë fjalë të vetme të plot. Po sonde çfarë ka? Mirë. Jo, unë do doja të thoja. Gëzuar.